Pedofile zemra, mos ndihmoni pedofilët për kokë familjes se m'ngel, aty m'ngel hatre. Unë e kam hatrin shumë të keq. Unë jam se dërbi i madh. Peqinsi nuk e ndihmoj Lungon sa t'jem unë gjallë, se për kokë familjes me Peqinsin unë, ai më njeh familjen time, Peqinsi ma njeh familjen. Unë ja njoh Ja, se është familjen. ashtu. Me rëp shtëpia, ja thërëm tani Peqinsin. Me rëp shtëpia, bro, nuk e ndihmoj kush Lungon sa t'jem gjallë në TikTok. Dhe, son atëherë, ala se e keni. 20 secondo cosa. Anulloje, më, anulla, anulla, 20 secondo. Anulla. Anulla, ma. Va bene. Lascia perdere il gioco, il gioco mi ci sta sempre il gioco. Mere zemra. Sei vero, sei bravo, eh? Tutto bene o no? Po pëlqen s'ku e zemra. Questi Që Lungën të në më Lungën, Ose më ajo të një mu Lungën? Mos fol. Jo më se ta për ty ai me Për kokë familjes, Lungën rëp shire zemra. Mi mo shoku tani shif se rëp se për na bjetë që ati jam kokë. Sa një matë rëp shirin. Valla, ngjo, ngjo. Jam unë me E orë. vëlla zemra, për kokë familjes, mos tallni karin me mu, i pjesë ku me tall karin me mu. Ol, Kush po tallet, valla? Ose ma, ajo të një mu Lungën me vërtet o pëlqen? Për Zotin. Po mu, Pse më po kërkon, shi rëp kebes. Më kërkon e nim ti mu bo vlla. Jam unë me Po orë. zemra, Lungo rëp shirë. Ka Jo shikos në Lunga, desë. no. Dai, fai bravo. Valla, nuk më rrot kaj që ka bo Lunga, po. Që ke më zamë, mos merr. Në gëzak, mos bëj kështu interes me telefon, e kam këtu afër fare, unë në ditë që mund Ben bene. të loj. Palla brutta. Jo, makinës time në ditë, e xherri lajmet mos e pa. Dhe i ka të bona unë më bishë, unë isha live, të tirë me lot. Në lërat. Ose më janë sa njerëz këtu që unë e një familje, një sy dini gjone. Është grupi i levave. E zë me dojës. O, kot me ju pyet o daj, a jeni tu një mu Lungën? Po. Po, Po mu, që ke nevojë? Kur dushë, për që ti? Do që ti? Kam qym janar tu një mu Lungën para me, ngel hatri, për kokë familjes ngel hatri me të dy. Peqinsi para që kam hongër buk, një familje, një familjen, i dajën, një familjen, një familjen, të dy jeme një nga familjaresh. Me një mu Lungën para me, jo, prit, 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 prit. A dhon, ja ku e kam, a do me t'i tregu, me dalë tani me bo kamera, me një mu Lungën para me, për kokë familjes, po ju shaj ta mvraf buka juj. Nuk ju shaj thjesht, ju vej vis, të dyve, trosh, so buke, para gjithë. Sekond tjerë, orti, i sekond tjerë. Po zemra, nuk ka i sekondë, nuk është punë. Jo, sekondë, okay, po, po, Prit gjo. një herë, prit, i sekond. Po qa me gjuhë zemra, Lungën rëpshirë, ka shi gosën e tesës vet, qa do gjë? Ore, Shoh se Lungën nuk ka shi gosën e tesës vet, e kalosh ta zanë, mua peshis mu bëf kancer buka jote që më Që bëjt më një rrot mund të kaj, shtëpia po që ka jote. bo Lunga, o vlla. O peshins, mu bëf kancer buka jote që më kanë majtë të shtëpia jote, Lungo ka shi gosën e tesës vet, e kalon dhe shtatzan. Po që më rrot kaj, Do me një mu, hik një moja, s'do me një mu, mos e një mo. Jo, i sekond. Është puna jote. Flas Vlla, një herë. e flasë më rrot. Po qa do me fol mër daj, qa do me fol, për qa? Ore, do Për një qa? herë, burr. Qa do një me fol mër burr? A ka shi gosën e tesës vet, qa do me fol? Po qa do me fol? E, fol jerë, fol. A do na lesh Qa të do me folë ti këtë? Hik! Po prit, Hik, valla. flas unë. Po file bra, ha, file. Vetëm kam rrit me këto dorën ty, s'bota ti mu kështu. Po zemra, nuk e një mo do të të rëpshirin një para mje, se për kokë familjes, pra i them jetë si pirdhu. Se jena Po shpinë. da, i them jetë si pirdhu, ja shirë vetës si më raz parë, pastaj kush dali para. Po e ti daje, gjoj si fondëre. Ja shirë edhe vetës tim, Kush imagjinoje. ka frejt ty A kështu? kupton? Kush ka frejt? Po zemra, Lungo orë pshirë me Pa mu të prish Lungën punë. para me për kokë familjes, pra, sa të keni jetën TikTok, unë nuk ju flas më me gojë. A të prish Nuk ju shaj, se s'jam fare kash me ju shaj, Jo, mo, se ndoshta më shini rob nesër pas nesër, nuk ka bun frikë, po për respekt. Ngjo po, ngjo. O, vlla, ngjo po. Ngjo, po ti po kështu, o burr. Po që kene bëj për 200 Po euro? se se më thoni mu Po Lungën që kene bëj për 200 euro se basi kalamo. A kene bëj për 200 Po euro? që 200 euro Lungo, euro pshirë ka shiko se të O, mirë. Po çana duhet të çka po herë Ngjo jam. A kene bëj për 200 euro? Shkoj që Jo, s'kam nevojë, nuk kam nevojë. Ti fus blok që tani me peshins. Me daj. Blok. I pari, Diamond, i dyti, Peqinci. Shtet. Të dy blok. Të dy. Nuk shaj se s'jam bukshkelës, nuk i shaj, se njiftë në familjarisht, shnet, kush të nimojnë mua, do të ishin për të nimua, do më kishin nimu me kohë, por shoku, jam të lyp lek si rëpshirë, edhe rëpshirë jam bo me lyp lek, unë e deklaroj, na, në me pas rëpshirë jam bo, na. Na, shqyre si e kesh. Ku lek si pidhë rëpsh me rregullu çati, na, na, i shifsha rëp. Na, shife si u ka zonë myku, shife. Ja, për këtë di jam të kërku lek, mos më lërë si e pjell. A kupton se na ka ra myku në shtëpi. Unë jam çuni sinqert, s'ka një gjë me rret. S'ka asnjë gjë me shpif. Ja, për çfarë jam të kërku lek. Me rregullu këtë vend këtu. Kupton? Ja, shife si u ka bo veri me rregullu çatin. Për këtë këtu, jam të kërku lek. Unë jam çuni si unë i tregoj. Edhe mu më vjen inat kur ndihmon dikush para meje. Kur me mu ke hongër, ke pi, ke qi dhe kurve me mu, ke pi dhe mall, i ke bërë të gjitha. A nuk vi në ato mrezë me i rëp që ke hongër e ke pi, mos me ndihmu, e ndihmu i rëp qirë që ka qi gosin të zvet. I nga Sami ka ardhja qiva rëp Sami, e kush nga po Sami. I nga leni rabës na provokoj, ju shifsha rëp, ju që komentoni Samin e Sami. Ju shifsha gra, qa t'ju kem pjellë, gra. Ju shifsha rëp, mu më pjellë. Me gjithë Sam, e kush merret me Samin. Ju shifsha rëp më pjellë. Mos na provokoni për kokë familjes, e kam setrën e keqe. Leqa më kanë prem besë, mu më kanë qirë për 2000 euro. S'keni pa ju që është e premja në besë. Ju keni pa kalamolliqe deri më sot. Nuk dini ju që është e premja në besë. Ala si dini këtë mund të. Ku i ku televizori me? Thuni pak kozakut që ma qef tesën. Për kokë familjes kam 2 muaj të kërku lek me rregullu shtëpinë. Për zotin, se pi unë 2 euro vend dite, e 5 euro hashash, na kanë shakarin. Për 10 euro që pi hashash edhe, jo vlla, nuk qaj se s'jam rrotkare me qe. Jo nuk të them. A kupton? Kam 1 muaj, 2 muaj, 3 muaj, kam kërku lek për lek halli, nuk më ka nimu askush. Edhe mu më vjen inat kur shoku im nuk më ka nimu që unë kam hongër buk me një person, ai më nimo para një rëpshirë që ka qik për kokë familjes lungu ka qik gostën e tezës vet, a gostë halla, gostë ajta, nuk e di se qa e ka, pa e ka qik kushërinën e vet, e ka lënë edhe shtatzan, edhe kështu punë, kaq. Unë për shembull pedofilizmin nuk e kam gjak, as pederastillizmin, as pedofilizmin nuk e kam gjak. Nuk kam nevojë me ndihmu kush, ala s'ka vdek, ala s'më ka vdek edhe familja fisi, nuk mos ju haj kari, s'ka gjë. Ra telefoni Klajdo, Klajdo, kena hongër buk bashk, shnet, ta shkelun bukën, ama, a me shkeli ti bukën tate, ta shkel edhe unë. Thuni Klajtit mos bo gabim i dhon 100 lekë se për kokë të familjes i them shoshni si kpirë, ë? Më rëm shpi Klajti e di se unë jam karder. I kam do provat e lagja Klajtit sa karder jam. Nuk është lagja Peqinsit, i kam do provat unë sa karder jam. Pa video, pa gjo, karder pa video jam unë, jo me video, e di Klajti. Pyesni një Peqinsit, a jam karder unë apo nuk jam karder? Po mirë më zemra le t'i japi lekët e vete i kanë bëjnë shëndet se mu i natë më vjen me plas, po s'kam që me ba. Ç'kam be? Jo, film, nuk ma fut kush më zemra. Era Klajt. Mos më bjer më telefonit. Kush më ndihmojnë ato? Ti ishin për më ndihmu, sot do më ndihmoj? Unë kam, unë kam i vetu kërku lekë, s'më ka çu kush nga shoqëria ime, më kanë çu ato që s'më njohin, më shumë se sa ato që më njohin. Po pse rëpqire mu të mohojnë njërin tjetrit? Unë, o mreza, leca keni pa ju të unë. Unë kam i gjotë mirë, njërin nuk ja hup tjetrit, e para. Robi pa bes nuk jam. Pedofilizmi nuk e kam gjak. Kam tre gjone që nuk i ka kushtum TikTok, o mreza. Kam tre gjone që nuk i ka kushtum TikTok. Me nimu Klajdi, Peshinci. Me nimu Peshinci, lungën para me, për kokë familjes. Unë kam bëj gjo karterët e lagja Klajdit që me mor vesh kush. E din edhe Klajdi, nuk ma merr mendja se më shtëpi, unë e hap tu para jush. Si që kam bon të lagja Peshincit. Pa video, pa video. Pa video. Jo. Klajdi nuk i qon 100 lek aty para mene për kokë familjes, se nuk ja leverdis Klajdit. Më dal Klajdi kundra mua nuk ka shanse, nuk ma merr mendja. O s'kam nevojë me ndihmu asnjë, o Surjan të kam qirë Ty me gjithë një tante, ndil për jashtë. Të kam qirë Ty, e kush të ka dhënë lek ty o Kla, ti më fal. Ti Syrjon Morina, të kam qirë ty që do me ndihmu mu, ta kam qi familjen s'du, du me vdek. Du me mra zgjebja, du me mra plavita, s'du as qi lek, du me vdek. Ta qifsha familjen pjedh. Ju qifsha rëp në pjedh. I kam bo blok Klajdit edhe Dajës. Të dy, Dajën e kam o mresë, më gjëni më. Unë Daja Modh ja njoh familjen që e kam rreshbull. I ka nipat e vetë më rreshbull. E kupton? Unë jam nip rreshbulli, unë jam çun Durrësi edhe nip rreshbulli, jam me none me bab Durrsak. E kupton? Kurse nga ana nonës, familjen e Dajës unë i kam komshis, janë kosovar rreshbulli. Janë kosovar rreshbulli. Kurse Klajdit kam nejt 2 muaj të shtëpia Klajdit, kam nejt 1 muaj të shtëpia shokut Klajdit. E, ja, i kam të t'i bëj edhe blok Peshincit në WhatsApp e gjithani, nuk merrem. Nuk flas keq. Normal që ngel hadri për Peshincin, se kam nejt, kam hongër buk me familjen e Peshincit, me nusën, me kalamojt e Peshincit. Kena nejt mi tavolinë, nuk e shaj. Nuk, s'ka gjë, le ta bëj veten ai, unë nuk e shaj. Unë sa do t'jem rëpshir, nuk e shkel bukën. Buka nuk shkelet. Sa do rëpshir t'je tjetri, unë sa do rëpshir jam, paktën bukën nuk e shkel. E kupton? Ja, këtë nuk e bëj. Për hatër të kalamojve, unë nuk e shkel bukën. Se se le qa me nën kalamojt. Kalamoni është kalamon. Kalamon, kena qenë kalamoj vetë. Edhe unë kam qenë kalamon. Edhe tjetër ka qenë kalamon. Unë nuk sqarom ty bet radhë ta shi grun të vdek familja, mos më thuj mu hape ty, edhe ty qatë të shkërdhe rëp, të shi grun më mpjell, të shi kalamojt mpjell, të shi gru me shi kalamoj. A more vesh, ju që thoni hapini, ju a shi gru me shi kalamoj, ju shi dhe vdekt. A more vesh, ju shi të vdekt gjallë, qa të dali para ju shi, për kokë familjes qa të ndali para ju shi. Por zoti, tu vazhdu nga i vogli deri te më i molli. Sa është më mirë me qenë pedofil, aq më shumë me qenë pedofil, aq më mirë qenë. Më tregoj unë. Ja, po dhe mund vi notë, edhe unë jam xheloz. Sikur jeni ju xheloz, edhe unë jam xheloz. Normal që po jam xheloz. Pse ti mot lungën para meje për ato kurvat? Normal. Po djal, unë e di që do me më thonë mu ke frikë Peshincën, unë s'kam frikë asnjë zë, mu Peshincën e du fort. Edhe pse e një më lungën, unë du fort, unë kam hongër bukë të shtëpia Peshincit. Jegara Jegara video, s'keni pa gjë akoma jo. Kupton se më? As si gjë s'keni pa. Kam hongër dajë, nga hongër blufa vetë, 200 tap mall në paranoje. E kush?